A bëhet blerje për festë? Ble asnjë, shife, po filmoje tregun si janë tregu. Krejt njerëzit kanë dalë në rrugë të madhe. I ke për çdo byth pallati tu shit mish e djathë e gjëra e këtu në treg vinë me na hek m'shqelma mallin. Jam tu pagu 50000 lekë në muaj qido. E s'e kam shit as as gjysmën e lekëve, kam dy muaj pa hala hala atje. Ka ra fuqia blerëse? Ka ra fuqia blerëse, por po ka ra si i ke njerëzit për çdo byth pallati tu shit. Ku ke shtet tu, s'ka shtet. As ka bashki, as ka kurrgjë. Kjo veç do lek këtu. Ku t'i marrim na? A po ndikon negativisht? Po pse s'mledh s'mledh shteti tregun a gjo? Qa këtu si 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 janë Si s'e mbledh shtet, s'ka shtet mor djalë, hiç. Ato vetëm me të hangër leku shteti, kurgjo tjetër. Nuk po ndikojnë festat për të Po a shef ti, a shef, tre ditë para Krishtlindjeve rob ble s'ke në treg. Ina, ina të qa me lot, kena marrë mallin e s'un e shesim. Ina, ina bo me dalmensh, ina bo me fiksim, janë bo budall njerëzit. Se veç do lek shtetin e s'do me ditë se ku merr lekun, dhe si e shet e ç'a ban. Po në pazarin për vit të ri? Po, bona, boll, me 100.000 lek, pension. Nuk janë të mjaftueshme? Mos tani në kush more, po, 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 po. Po na dha 150.000 lek, qa ka mi qu ata, ku mi qitë më parë? Lëna për zotin. Nuk keni mundësi me... me, me Jo, për zotin. Mos u rrit njera hiç, më në rrajt. Si ju duken çmimet në treg këtë vit? O, mos e fol, mos e fol. Rane, rane, rane. Shumë shtrejt, gjithçka, gjithçka për zotin që... Qa kam blej, asi gjo. Nuk keni mundësi me festu si vitet tjera? Për një gjithë një ma poshtë. Po ka zotën kërkon jo me nanë. Ashtë rrallë s'ka kërkon, plesh kanë met këtu, tjerët kanë hik. Që këtë dreshin kena për të bënë atë shkret? Një aty. E që kam për të bënë me 70.000 lek pension si marrë? Shtet pension shkret si po presin këto njerëzit. Marrë me ble një kilo molla, një kilo mandarina. S'ka aty Ka këtu. ra fuqia blerëse? Po ka zotën s'ka njerëz. S'kena ku mi marrë vesh i bon balte. Mi bo ato pa bore. Çmimet janë rrit? Ha? Çmimet? Jo, qeto si kanë qenë. 1300 lek me shumicë, molla 1500 lek. Për 200 lek, 200 lek atë shesje. A duket se këtë muaj ka ndryshuar diçka po blejnë më shumë? Po ka zotën jo. E për të madhin zot, s'ka njerëz si thonë, veç mba menja si thonë, unë si jam invalide, me shit shkop, si jam tash 15 vjet, si dal që të më punë, veç kot dal. Me marrë shishe qumësht i cop buk për kalamajt. Se s'del diçka fitim, a? Për ki ishte në tjo. Bash po të bëj besë, i thonë, ku të dushti? Që ka madhi? Me pa qenë që ki madh, do t'ishte shit, e do t'ishim kret për smari, edhe 2500 leka kilja rrushit, e ne nuk ato e ble kush. Po jo më nanë si thonë, s'ka po sha zotën.